Çfarë kuptimi ka fjala teravi? Pra ajo cila e karakterizon Ramazanin është agjerimi, po është edhe namazi teravive. Dyert e adhurimeve në muajin Ramazan janë të hapura. Mirë, po ka disa adhurime janë farz, disa janë sunet, disa janë adhurime ditës, disa janë të natës. Namazi teravive bën pjesë në ato adhurime të cilët zhvillohen natën. Apo mund të themi edhe si është edhe namazi natës, nga se falet natën. E kur e ka kohën mos yatësia deri në sabah. Allahu për ato njerëz të cilët bojnë adhurim natën, falin namaz natë, qoftë taravi, qoftë ndonjë namaz nafile, kur i ka lavdru besimtarët e mirë apo cilësitë e robëve të tij të mirë, çka ka thonë walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Robët e mirë të Allahut janë ata të cilët natën e tyre e kalojnë në sejdë edhe në qiyam. Qiyam do thotë kur je në kam, je duke u fal. Do thotë nuk e çojnë natën poshtë në për hajgare, dëfrime, më thave thash, po e çojnë vetëm se në adhurim. E tash taravia bën pjesë në këto adhurime të cilët janë adhurimet e natës. E tash fjala teravih. Çfarë do thotë fjala teravih? Kjo rrjedh nga fjala arabe raha, yarihu. Ka folja raha, çfarë do thotë? E përdorim edhe në gjuhën shqipe, thojmë më u bë rahat. E teravia është më u bë rahat. Apo thjesht pushim, me pushu njeriu. E pse ka marrë këtë pushim, kuptimin e fjalës pushim, këtë e kanë thujtë se sahabët kur janë fal, tash çdo 4 rekat apo ka disa transmetime çdo 2 rekat janë ul, kanë pushu një periudhë, një interval bëgjësi gjatë pak. Pse kanë pushu? Nga se janë lodhë dhe u falë. Ato nuk e kanë falë sikur ne taravijën që falim shpejt, po janë falë nga dal, edhe janë lodhë pak në kam, edhe ka nejtë ullur disa minuta një interval që me pushuën kjo. Edhe këtë namaz ato e kanë qujten namaz i teravive. Për atë ka morë fjallën teravit me thonë namaz i pushimit, në të njeriu pushon. Shumë e qartë ishte dhe me thonë kuptimi i fjallës teravi.